Në qytetin e Kuksit dhe njësitë administrative që mbulohen nga bashkia, kopshtet dhe çerdhet po furnizohen me lëndrusore për ngrohje. Pavarësisht se ky proces duhet fillonte në mesin e muajit nëntor. Përveç institucioneve parashkollore, furnizimi me lëndjekse vijon edhe në shkolla ku përparësi u zhdën zonave të thella malore, të cilat gjatësinës së ftohtë izolohen. Qyteti jonë zonë verindore, temperaturat zbresin, si a that neve kemi me 14 nëndor për t'i furnizuar, por faktikisht ka vazhduar furnizimi në institucionet qelë dhe kopshte, duke parë edhe moshën e femite për të ngroh ambientin, ka fillu të këqerdhët dhe kopshtet dhe është në vazhdimësi për të furnizu me lëndë drusore. Me nisje në reshjeve të shiu duket se shtapet e emergjensave civile të prefekturës dhe bashkisë së Kuksit, po para përgatisin situatën për përballimin e problematikave të dimrit, që në këtë zona është i gjatë dhe i vështirë.